Dihet që NATO, organizata NATO-s, edhe pse kjo është, le të themi, këtë tjetër aspekt mekanizëm prej NATO-s si fuqi veri atlantike, mirë po pjesëmarrja e Kosovës si me të drejta të komentimit, të deklarimit, ashtu që e përmendën edhe ministri Maqedonëse, mirë po edhe institucionet të tjera, është një lajm pozitiv, me gjithë lobimin që ndodhi fatkeqësisht, le të themi, nga pala serbe.